jam këtu as për të kërkuar simpatinë dhe as duartokitjet tuaja. Sepse në fakt, duartokitjet janë për ju dhe për mira demokrat Shkodrës që të qëndruan në këtë betejë në mënyrën më të fuqishme, në rrethanat më të pamendueshme. Dhe që ta them këtë në qytetin ku kam ardhur çdo 2 prill me përjashtim këtij viti për shkak të agjendës elektorale për të përkulur para 4 martirëve, është guxim i madh. Sot jam në shoqërinë e krenarisë kombëtare. Por për fat keq jam edhe në një nga skenat e krimit 25 prillit. Këtu hileja e regjimit Ramadoshi fshehu koncesionin e Partisë Socialiste si kamuflazh nën siglën e PSD-s. Por sikurse e din shkodranët dhe e gjithë Shqipëria, nuk ka PSD. Ka një ndërmarrje të përbashkët të Edi Ramës dhe të Tom Doshit për të fshehur nën siglën e kësaj ndërmarrje të padëshiruarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk ka PSD, sepse ka 3 kandidatë të dalë nga masakra zgjedhore e 25 prillit, që të 3 drejtorë të Partisë Socialiste. Nuk ka as PSD, as PS, por është regjimi Rama Doshi, që bleu me parate grabitura shqiptarve mjerimin që ju a ka shtruar në sofra çdo familje shkodrane dhe shqiptare. E kështu pra fatkeqësisht, Shkodra e njerëzve me shpirt fisnik, fatkeqësisht nuk përmendet për gjigandët e kulturës që e ndritën imazhin e kombit, por përmendet për Tom Doshin, që është bërë i famshëm përtej Atlantikut, për aferat e tij kriminale dhe korruptive dhe si një nga kokat e gjarprit që ka shtrënguar dhe po asfikson Shqipërinë në morsën e krimit dhe të korrupsionit. Si asnjëherë tjetër, shteti u përvesh me të gjitha mjetet në aleancë me krimin kundër opozitës, kundër Partisë Demokratike, për të tjetërsuar vullnetin e shqiptarëve. Të gjithë jemi dëshmitar se si i derdhen lumë parat e korrupsionit dhe i përdoren banditët për të shantazhuar, intimiduar dhe bler votuesit. Në mënyrën më të paimagjinueshme që nga kohat më të egra të diktaturës. Dhe në fakt e pamendueshme ja ndodhi këtu në Shkodër, ku për herë të parë në 30 vite, Tom Doshi dhe banditët e tij detyruan të largohet dhe të mbyllë mbledhjen një ambasadore perëndimore, pasi grabitën në sytë saj një të ri shkodran i cili pati guximin të ngrihen këmbë dhe thohej, këtu po blen vota Tom Doshi.